Mirëmbrëma. Të premten paradite, një pjesë e opozitës protestoi para Bashkisë së Tiranës, e cila temi është bënë në fokusin e SPAK-ut për temi korrupsionin pasiv të disa prej ish-drejtorëve të saj. Goditja e dytë, e para, më serioze ka qenë ajo për hetimet për inceneratorët. Por ndërkohë që opozita protestonte para Bashkisë, deputetja e opozitës e cila faktisht e kryesuese e komisionit hetimor për inceneratorët, po merrej me diçka tjetër. Po fliste me profesionistë lirë, ata cilët duket se janë prekur nga një masë e qeverisë që haçon taksat e tyre deri në 23%. Një vendim i cili tashmë është hedhur dhe pranuar për proces në gjykatën kushtetuese. I përmenda këto dy raste për treguar se ndonjëherë kur flasim me pesimizëm për mungesën e opozitës, në fakt harrojmë se ka të elementë cilët vazhdojnë ta bëjnë këtë. Unë kam kënaqësinë të kem sonë në program deputeten e Partisë Demokratike zonën Jurita Tabaku. Jurita, mirëmbrëma. Faleminderit që jemi. Mirëmbrëma, faleminderit ju për ftesën. Mund të fillojmë që tani bashkëbisedimin apo? Pasi ta prezantoj te mentor Nazarkun replikën direkt. Mirëmbrëma mentor, faleminderit që jemi më sonë, po Jurita. Është hera dytë që unë vi këtu tek ju, dhe në fakt kam ardhur në dy momente që lidhen me kryetarin e Bashkisë Tiranës. Momentin e parë kam qenë pikërisht për çështjen e inceneratorëve, kemi bërë një bisedë të gjatë, mbasi kryetari i bashkisë më përfshiu, më ripërfshiu përsëri në bisedë. Po, në intervistë më shumë. Po, dhe sot ndodhen përsëri mbas një incidenti që ka ndodhur në Bashkinë e Tiranës, po nuk ka lidhje fare ardhja këtu pikërisht me këto dy çështje në bashki. Unë mendoj që është mirë që të protestohet. Dhe nuk ka absolutisht asgjë keq që të protestohet. Absolutisht po. Ajo që ka ndodhur me Bashkinë e Tiranës është e pashpjegueshme. Unë nuk besoj që do ketë më vonë, ka pasur më herët, ka pasur në shtete tjera një rast të tillë të ngritur për më tepër dhe i dilet edhe për Zotë, një skem korruptive që nga viti 2016, ku drejtorët bashkisë kanë marrë përfitime personale për kompanitë e tyre, për miqtë e tyre dhe që nuk është zbuluar nga asnjë hallkë e shtetit. Asnjë hallkë. Nuk ka funksionuar drejtoria hetimit financiar, kontrolli financiar, kontrolli lart i shtetit, nuk është zbuluar pothuajse në asnjë hallkë të tyre. Pak ditë më parë, në fakt, kryeministri spanjoll njoftoi që meqense kishte një insinuim të një afere korruptive për bashorten e tij vetëm për influencën e një kurs masteri, do merrte një periudhë reflektimi, thoshte, për të gjykuar se si do vepronte në vim. Dhe kjo tregon përgjegjësinë dhe përgjegjshmërinë në fakt të një zyrtari, kundrejt një zyrtari tjetër, po edhe një sër zyrtarësh, këtu nga i pari tek i fundit në qeverinë e Shqipërisë, që për çdo afer korruptive as nuk skuqen as nuk zverdhen, po dalin atje, japin justifikimin e radhës dhe kalojnë. Thën kjo, çështja e profesioneve të lira, meqense i morët të dyja paralelisht. Që shumë e rëndësishme. Është një çështje e cila për mua është përsëri ulëritse nga pikpamja e sistemit fiskal dhe e drejtësisë përpara shtetit, po edhe barazisë përpara ligjit të asaj që neve duam të ndërtojmë, sepse janë 30.000 profesionistë plus familjet e tyre, punonjësit e tyre, që do paguajnë një taksë të padrejtë, sepse ju thatë 23%. Por niveli taksës po shkon në 30-40%, siç më than ato mua pak ditë më parë, sepse mënyra se si po zbatohet ligji, po edhe koncepti i ligjit për këtë lloj biznesi është komplet i gabuar. Sepse nga njëra anë promovohet ky modeli Bashkisë Tiranës, 30 milion euro është për ironi, kosto që i ka shkuar buxhetit shtetit dëm me këtë model të bashkisë, me këto kompani që kanë marrë tendera për veten e tyre drejtorët e bashkisë, dhe nga ana tjetër po 30 milion i marrin shtresës mesme dhe këtyre profesionistëve të lirë me këtë taksën e re. Ky është absurdi i gjithë kësaj gjëje. Nëse mund të them diçka, se në qoftë se ne do të dëgjonim një ligjërim në ligjërat të drejtë dhe kaq të gjatë të vërtetat të politikës, atëherë ato me shumë gjatë shndronë një ushqim kështu bindës edhe për elektoratin, edhe për qytetarët, edhe për ata që na ndjekin, dhe s'kemi mundësi që të shkojmë tek e vërteta, se probabilisht ka një të vërtetë që thoni ju, një që thotë qeveria, ka dhe një të vërtetë që është e vërteta e vërtetë. E tash të shkojmë tek e vërteta e vërtetë. Ju thoni që nga 2016 deri më sot, pra është krijuar një skem që se pas ka zbuluar askush. As kontrolli i shtetit. Pa, kjo është e çuditshme, se kontrolli i shtetit nuk ka qenë i kontrolluar nga qeveria. Dhe nuk ka qenë tash i kursyer. Po, dhe kontrolli i shtetit përgjithsisht ka përshtime të rastin senatorëve. Le të flasim me mënyrë kështu të drejtë për drejtë. Nuk është një institucion i cili jo vetëm që s'ka qenë kontrolluar nga qeveria, por ka operuar në gjykimin tim me tepri. Po shikosh raportet e tyre përfundimtare, ata thonë abuzimi është 2 miliardë. Kupton? Gjysma e buxhetit thon ata është abuzuar. Pra ata kanë prirë për me
në gjykimin tim, kompleksiv, ata kanë prirë me të pruar në paragjykimin apo në atë, si thosh, sentencializmin e tyre. Dhe ju po thoni që në mënyrë kështu të sigurt që dëmi i shtetit, dëmi është 30 milione. Nga e nxirrni këtë? Ju jeni edhe ekonomistë dhe besoj që keni përgjegjësi më të madhe. Njoftimi publik i prokurorisë speciale. Që? Që tenderat që kanë marrë këto kompani kanë qenë në vlerën e 30 milionë eurosh. Po, po, ky nuk do të thonë që është dëm, sepse tash ky është një abuzim me buxhetin e shtetit të kompanive që kanë marrë padrejtësisht financa publike. Pikërisht, pra, për versioni dhe këtu është ajo që tani sikur të hapim unë një kompani dhe unë të marr gjithë punimet e parlamentit, tani që unë jam as vendimarrëse në parlament, unë nuk besoj që ne kemi dëgjuar shumë, e di kush është problemi se ju dëgjoni me shumë interes. Prap do ishit edhe atë në konflikt interesi, po, ju dëgjoj presidentin Besha, po. Që ishë deputeti e opozitës, unë ju dëgjoj me shumë interes, në fakt, edhe pa dashur të ndërprej, po për ta bërë në formë bashkëbisedimi. Po, unë ju dëgjoj. Ka pasur shumë raste korrupsioni. Historia e shtetit 30 vjeçar, s'po them 10 vjeçar shqiptar. Po një rast të tillë ku zyrtarët e shtetit hapin kompani me eksperiencë zero, me kapital zero, pa asnjë tender në asnjë institucion tjetër, po vetëm ke Bashkia e Tiranës merren këto tendera dhe merren pa plotësuar kriteret dhe i merr passwordet punonjësi të kompanive dhe i plotëson dokumentat e tenderit në emër të kompanive, kompanit vetë në emër të punonjësve dhe zyrtarëve të shtetit, unë s'kam dëgjuar asnjëherë. Është ulëritës edhe rasti inceneratorit. Dhe korupcioni është çështje fantazie. Pa tjetër, e ka sofistikuar jo veliaj në këtë rast. Pa diskutim, problemi është ky që si e shofë unë. Para që ju e merë për të mirë qënë, një version që është versioni i prokuroris, dhe okej, deri këtu jemi regu, por prokuroria nuk thot që është dëmi shtetit kaqë, po vëllimi i tenderave në cilët kam përfituar këto kompani, është kaqë. Versioni që ka dhe në bashkia, Erioni ishte para një, po, dhe a i thot që shteti ose bashkia, interesi publik, në fakt nuk ka humbur, thot, sepse ne kemi zgjedhur ofertën që ka qenë 40% më lirë se sa i që ishte çmimi limit. Pra, juve që jeni njëri i ekonomisë, i financa publike, dhe më thëmë, pse merë një për të mirë që një hipotezë, që është hipoteza e prokurorisë, po supozojmë me gjithë korrektësinë që mund të ketë patë prokuroria, ndërsa ka hetuar të çështje. Tani, pra, është një qasje sentencialiste. Unë përgjithsisht këmë bërë një kompromis me vetëm për të mos i komentuar vendimet e spakut. Edhe me gjithse pres akoma në fakt për shumë nga çështjet të cilat janë të hapura në hetim, nuk i komentoj vendimet e tyre, po një kohësi ishte edhe njoftimet që ato nxjerrin. Ky është informacioni publik. Pra duhet i besosh institucionit. Por simbol të vërtetës, Erion Veliaj nuk e quaj dot. Jo, absolutisht, për kundrazi. Dhe kur flasim pastaj krahasoj, pastaj kur krahasojmë një njoftim. Unë thashta gjen me sy është vërtetën, po... Një njoftim të spakut me pas ka thënë Erion Veliaj janë kaq vite dritë largë. Një sekond, një sekond, nuk po flasim. Unë tisha si Erion Veliaj, së pari njërë do kisha kërkuar ndjes. Ka kërkuar ndjes? Jo, në qofë se më lëta përfundoj, do kisha kërkuar ndjes që ose është budala, ose është kaq arrogant dhe kaq i përfshirë sa që i del për Zot. Dëgjova që kjo është tamam headline që ju po e përsërisni edhe në një fol në një tribunë tjetër. Sepse e besoj me të vërtetë, sepse e besoj me të vërtetë. Shikoj, vërteta është që dhe së dyti ai duhet kishte moral dhe sot ishte dorëhequr. Sepse kemi raste të tjera kur zyrtar vetëm pse mund të jenë përmendur emri dhe Zoti Rusmaili ka vendosur standard në fakt që s'e kanë dikas kusht tjetër në politikën shqiptare, që vetëm pse ju përmend emri ka dhënë dorëheqjen. Unë e kuptoj që shumë që ta pres këtë nga Erion Veliaj. Dakor, vetëm për sa për saksi fakt, është pastaj komentojeni vetë. Zoti Veliaj edhe në këtë sutë, po besoj edhe në intervista të tjera e para kërkuar ndjes. E dyta ka thënë një vit më parë i doli për Zot dhe tha s'ka ndodhur, tha sa jam unë Bashkinë e Tiranës, tha kjo s'ka ndodh kur, tha. Dakor, po mund edhe të ndodhë, jo, sepse ti erdhe të gënjen brapa krave. Po ti e vendos një pikpyetje. Po ti e vendos një pikpyetje. Sa Erioni ecën me versionin e kryeministit, i cili thot prapa kurrizit tim ajm kumlla të dardha. Patjetër, një kopje e keqe e ti, një kopje e keqe e ti është Erioni. Prapa kurrizit tim. E parë, e dyta sigurisht është distancuar nga ata, drejtori ish drejtori. Çfarë janë dhe ka thënë që unë nuk kam borxhas kujt, nëse ata i kanë borxhet dikujt tjetër. E treta është kjo që thot mentore, por kjo pjesa unë jam dakord me ju që ndoshta ju nga i pamja e si profesor opozitës, ti i beson institucionit. Dhe me thonë vërtetën, mentor, këtu është dhe lajmi
unë e quaj pozitiv, që ka dhe përfaqësues të opozitës cilës i besojnë SPAK-ut, dhe nuk është e gjithë opozita si që mundohet dikush ta justifikoj apo ta një los, po, që janë gjithë, janë një opozit kundër SPAK-ut. Ka shkel kompromisim në vedhen, se tha që unë kam bërë kompromis me vedhen, tha që nuk do t'i komentoj raportet e SPAK-ut. Po, nuk do të komentoj vendimet. Po, i raporton. Po, nuk do të komentoj vendimet, po them që njoftimi i ti, kjo ishte njoftimi. Po them që nuk do të ushtroj presion mbi SPAK-un, nuk do ta sulmoj SPAK-un dhe kam bërë një kompromis me veten për këtë. Megjithëse unë pres të paktën nga ato dosje që unë njoh që të ketë të paktën avancim. Pres për shkakun që Orion Veliaj shkoi në SPAK për inceneratorin e Tiranës, po s'kam për ta sulmuar kur institucionin, vetëm pse unë pres diçka tjetër nga ajo dua që të heste më shpejto. Gjan që ka diçka personale me syr sepse fakti që e mura duke, unë po ju shifja në një televizion tjetër që ju përdor eksaktësisht këtë shprehje edhe budalla edhe kështu. Gjanë diçka që shkele e asaj që ka qenë përgjësisht ligjerimi juaj publik. Ju njeni për njeri matur dhe nëse përdoni këta, me siguria, ju ka sulmuar diku, ose unë mendoj që është që. Përveç komisionit hetimor të inceneratorve që jemi përballur publikisht, ku në fakt ka dalë edhe gënjeshtarë, prandaj të thashë që nuk është simbolit vërtetës. Tani, ajo që prapë, dhe më thonë, zaten, kjo është arsye pse ne me Sokolin kemi zgjedhur që të bëjmë të punë që të bëjmë, domethënë për të shërbyer të vërtetës publikut dhe jo të politikës. E vërtetë e publikut shpeshherë është e vërteta institucioneve. Është kjo që mos ndoshta ju zgjidhni këtë lloj opozite, jo ju, ju në përgjithësi si opozit, këtë lloj opozite e cila ngjan, janë si opozit më lehtë, i merr dhënat gatshme nga SPAK-u, nga KLSH-ja, nga ndonjë rivali e rionit brenda bashkisa në brenda majorantës dhe i përdori këto edhe për të kryuar... Këto dosje kanë shkuar nga opozitën SPAK, nuk është të vërtet. Edhe për të kryu situatën revolucionare, edhe për të shantazhuar palën tjetër, mirë po kjo lloj opozita e raportuar me atë që stilit bërit opozit, ku do në përëndim, shumë largë. Unë fjallin shantazh në politik nuk e njofë e se zbatojë, por... Tash ju si opozit...